Super, mirë të shku puna. Po, poshtë që janë shtet. Poshtë e kena fshi. Jo, dhe kishim një gjoker, po jo. Zemra, pi him pe fshi krejt, një. Ti e lodhë shumë duke punu, të ka ra bretku. Qërë, veç një. Me dollapa, me kejt pikim tesha, pi qesi poshtë, pe fshim, pe fshim token, frigoriferat, pe fshim kido, a pe bojna? Po. Për me? Po. Jo, vëllai. E po dalti. Po e di, a di pse ti e bën? Se ti ki qef me nda kohë me mu, lavanderi. Gjithë ditën mendoj kur po vjen ajo ora që do ndaj kohën me ty këtu. Zgjohem në mëngjes me këtë motiv. Pse a s'ki qef, a? No, zgjohem në mëngjes me këtë motiv, po të them. Sa zgjohem them kur do vijë ajo ora që do jem me ty këtu. Me lavanderin dhe pa një të me mungon. Po, i ki qef ti me pa ti me. Do t'i marrësh ti edhe pak të tjera këto? Po, do me lajertin. Po, ai më zë me lajertin të nejtë, seriozisht. Do të marrë leje ty? Do të marrë leje ty? Më zë me lajertin të nejtë, me pagu shumë shtrejt. Është shumë familje që e bo për inati, di që është për inati. Po, s'jam e bo, nëse e di që e bo për inati, me e drejt ka zë që e bëj. Inshallah, unë jam të thonë sot tash njëherë, e bona pet për dy herë me lajertin. E bona dy herë. E unë po them edhe një herë, zomi lajertin ti e bon për tretën herë, unë i di që ti të bëj lojë edhe unë mos kam shirë. E para dhe më e rëndësishme, unë nuk kam ditë kurrë me lajertin me atë qasje se e shoh si me qenë babim. E para. Nuk kam babim. Unë e shoh si me qenë babim, është vetëm 4 vjet më i vogël se babim. Ço darkë më? Ço darkë më? Darkë shoqërore. Kush darkë më? Qa po thu më? Po e më darkë, mos haj me ty lajerti, se më mu nuk ha darkë. Pasha, oj, në me ta dije që unë e di. Kam ngrënë me një darkë këtu edhe na knaqe, na ndritë. Po, unë e di që ma. Asnjë mësim se more nga ajo darkë. Në zonë e di që po ma bën për inati. Ah, ore, ti mund të keq interpretosh edhe se unë ulem në oborr dhe bëj muhabet. Po, po. Po, thëmë ti mu mësër me që. Po kush e di që më kërkon llogari mua? Pse më kërkon llogari o shoku? Shoku, llogari. Mos kërko llogari. S'ka që duhet ty fare. Unë e kam e luajt tani, mashallah. S'ka që duhet ty. Jo, po, që më duhet. Ke luajt mjaftueshëm ti. Po, do më ta fut. Nuk do më ta fut unë po. Bollër, po them se s'ma fut njeri mua. Këta janë të vogël për mua, bab. Pse rrin tash ti me Daniel? A do me mora?